Epitetin e favorit të konfirmuan në fush. Lapin posht i pastër lirin 3-0 për të bërë lider në Albi Superligën e Kosovës në futbol. Epoka që thjesht nuk parashihet ndeshja e radhës ndaj Dritës. Lapi e Drita do të zhvillojnë ndeshjen derbi të Xhiros së 28 e cila zhvillohet të dielën. Kjo do tjetë përballja e 4 dhe e fundit mes këtyre dy ekipeve në këtë edicion. Drita aktualisht ka 3 pikë më pak se lideri Lapi. Pretendenti tjetër për titullin kampion Ballkani po të dielën ndeshët me Lirin. Kjo sfidë parashihet të jetë e lehtë për kampionin aktual pasi Liria vetë se ka marrë rrugën drejt ligës së parë. Të dielën luhet edhe ndeshja Feronikeli 74 Prishtina. Ndërkohë të shtunën në program janë dy ndeshje të tjera. Gjilani në shtëpi e pret fush Kosovën në sfidën e vlefshme për mbijetesë. Ballafaqim interesant do të jetë edhe ai mes Malisheves e Dukagjinit. Kjo ndeshje transmetohet direkt në Klan Kosova me fillim në ora 15, kurse ballafaqime tjera mund t'i ndiqni në kanalet Sport Art Motion.